Kur me linda Kelmeni mori medaljen e art në Rio, të gjithë u habitëm. Dhe sigurisht ishte një ngjarje e jashtëzakonshme, sepse ishte hera e parë që Kosova prezantoi në një event të tillë dhe me shumë sukses, duke tërhequr mjaft vëmendje. Por tani kur kemi dy të arta nga Tokyo, sigurisht që nuk kemi të bëjmë thjesht me një ngjarje dhe nuk kemi të bëjmë thjesht me një talent të jashtëzakonshëm, siç ishte edhe siç është Marinda Kelmendi, por kemi të bëjmë me një projekt të jashtëzakonshëm. Kemi të bëjmë me një vazhdimësi, kemi të bëjmë me një strategji dhe kemi të bëjmë me një punë jashtëzakonisht profesionale, por edhe shkencore. Unë dua të shpreh falënderimin më të përzemërt për Distre Krasniqin, për Nora Gjakovën dhe për Driton Kukën. Ndaj, unë dua të shpreh falënderimet më të përzemërta për gjithë të punë të jashtëzakonshme, për këto arritje madhështore të sportit të judos, për këtë diplomaci të jashtëzakonshme sportive që ju keni bërë, ashtu si kurse edhe aderimi dhe prezentimi me sukses i Kosovës edhe në UEFA, edhe në FIFA, edhe këto triumfe, këto fitore, këto medalje të arta, kanë dhënë një kontribut të shkëlqyer për imazhin e Kosovës, për të shtuar respektin ndaj saj në botë, edhe nga ato vende që ende nuk e kanë njohur, sepse kanë njohur fuqi, kanë njohur ambicie të këtij vendi përmes këtyre krye shqiponjave si Melinda Kelmendi, si Distre Krasniqi, si Nora Gjakova dhe gjithë ekipi i tyre i shkëlqyer së bashku me arkitektin Driton Kuka. Faleminderit për atë frymëzim që keni dhënë gjithë shqiptarëve, e sidomos trinjve dhe trejave, fëmijëve, për të qenë plot ëndra që këto medalje të arta të shtohen nga shumë të tjera, jo vetëm në judo, por edhe në sportet të tjera, jo vetëm nga Kosova, por edhe nga Shqipëria dhe nga shqiptarët kudo ku janë në botë. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep zonjës Distre Krasniqi dekoratën nderi i kombit në shenjë vlerësimi për rezultatet e shkëlqyera si fitues e medaljes së artë në lojrat olimpike verore të Tokios 2020 në sportin e judos, duke treguar aftësi profesionale dhe talent të padiskutueshëm, me mirënjohje për pasionin dhe përkushtimin e saj duke dëshmuar cilësi të ralla si sportiste e nivelit botëror, si dhe duke ngritur lart krenarinë kombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Zoti President dhe të ndëruar gjithë pranishëm, sot ndihem shumë e vlerësuar që po dekorohem me këtë çmim si nderi i kombit shqiptar. Për mua kjo vlen më shumë se medalja olimpike dhe më shumë se gjitha arritjet dhe medaljet që i kam pas deri sot. Unë dhe familja ime ndihem shumë të ndëruar dhe jam shumë e sigurt që gjyshi jemi ndjer pas gjithë sakrificave dhe pas gjitha kontributeve për çështjen kombëtare dhe për flamurin tonë ku që ze. Falni për emocionet. Sot ndesa e ti dekorohet si nderi i kombit shqiptar. Falënderit shumë edhe njerë, Zotë i President, për vlerësimin
dhe do premtoj që do punoj shumë që gjithmonë ta përfaqësoj kombin ton sa më të njësisht. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep zonjës Nora Gjakova dekoratën nderi i kombit. Në shëmbëlsimi për rezultatet e shkëlqyera si fituese medalje së art në loret olimpike verore Tokyo 2020 në sportin e judos. Me mirënjohje ndaj talentit dhe personalitetit të saj, që shndroi në një shembull frymëzimi për sportistët e reja duke ngritur lart krenarinë kombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Përshëndetje të nderuar. Në këtë fjalim të shkurtër dua ta falenderoj presidentin zoti Ilir Meta për respektin që tregoi sot për ne. Ndihem shumë krenore që po e pranoj titullin nderi kombit. Un jam rritur dhe me flamurin dhe himnin kombëtar, edhe ndihem krenore që kam arritur ta përfaqësoj densisht popullin shqiptar nivelin më të lartë që mund të arrijet në sport. Faleminderit shumë për respektin e treguar, edhe shpresoj që unë dhe ekipi jonë do të vazhdojmë që sjellim medalje të reja. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep zotit Driton Kuka dekoratën nderi i kombit. Në shenjë vlerësimi për talentin dhe personalitetin e tij të gjithanshëm të treguar në sport, me rritjen e rezultateve të larta në sportin e judos, duke fituar me sportistë e tij medalet e larta në lërat olimpike verore të Rios 2016 dhe lërat olimpike verore Tokyo 2021. Me mirënjohje për punën dhe kontributin e tij në sportin e judos, që është kthyer në një shembull frymëzimi për trindë të rejet duke ngritur lart krenarinë kombëtare. Presidenti i Republikës Ilir Meta. I nderuar president i Republikës Shqipërisë, zoti Ilir Meta, ku ka më mirë se në prapavin tonë, ku gjendet flamuri kuqezi, edhe në çdo prononcim timin gjithmonë, edhe në të kaluamën kur Malinda është bërë kampion olimpike, edhe tash kur i kemi tri kampion olimpike, gjithmonë e kom potencu që këto janë medale për mbar popullin shqiptar. Patricit historike besoj që me kohë do të shtuken, por kjo është me të vërtet një ndjenjë jashtëzakonshme që po dekorohem për jush me titullin më të lartë të popullit shqiptar dhe kjo nuk ka fjalë që e përshun kënaqësinë edhe ndjenjat e mia. Kështu që jam shumë falënderues dhe premtoj që do të vazhdojmë tutje që me sukseset tona ta bëjmë krenar popullin shqiptar kudo që është, pavarësisht andej ose ndej kufirit apo në mbar botën. Faleminderit shumë.